Se cobra outro por de ba, por por de ba. Si besoj. Ku pëtën më të ashtë se ko për një me. E tona, që pëtën me thonë ti me këto? Jo, shumë të të ndosh me thonë. Shka pëtën me thonë ti me këto? Ti pëtën sigur që e ko për një me. Ku pëtën që e ko për një me? Ku pëtën që e ko për pak të hajgore, se ju për një me? Unë asë për thëmë që e ko hajgore, asë për një me. Po ne, se dhe okej, ajo, s'ko lidhe që ai të thonë, se së shi të thonë edhe ti diçka, a pëtën këtë parë që edhe nëse e ko për një me, jo, vishë dëshme kuptu që... Qka nëse e ko për një me, qa po t'interesën ty nëse e ko për një me? Ko më interesu, mëre. Po qash, mëne të këto me posë pëlqim në gjithë kush, në ty e në mu, po ty mëne me posë pëlqim, po nuk e lejojnë ana me hy. Pas një herë, kërkan heq. Si diskutuat, pas që diskutuat, më po une për shumë to si po më kishët, se une e poshë prom, jo burë, jo diçka, e kështu se ma shave shalto thonë, ish këtu i ndrejq këtu, dija, për den, këshë bërëjot për asë, ta shu kë shotu thonë, i dija, ja përzita, ta shti promi o janës, që ashto, jo për pëlqenis, për pëlqen, kesh ke me mund, këshër ke ty dhe kesh ke me mund. Ta shu okej, e do në ka të shfridzu një loj, një diqka, për den, së nejve, sa në, edhe, ajo vazhdojnë, po ta shë që kolida, e shme kuptu që aja e ka për vëmendje, e për den. Po okej, e ka për vëmendje, po në, a du të mja këthyja asoj të shumë në më përlo me ta palidhja? Ja, s'ki shka ja këthem, po. S'ja këthej, së unë e s'ku të dëzajnë ta. Ja, ty dushme folë që ush, du të mi kalëzu që këto jam onë, si e ti. Pa normal. Për qaj? E po, dhe të shti ka me dhe t'jallin e kështë, se po me përmar me sportivitet, sa jo unë nuk... Sportivitet një erë, po me thonë për dit, së më nësh me leon ashtë. Jo, normal që më më thonë për dit, okej, nëse vazhdojnë kjo, nëse vazhdojnë serios, atëherë nuk muaj. A bëden, se unë e di që është hajgore, që për ngus, a bëden, po, që kje sotit, nuk është okej. Që kje sotit, nuk është okej. Së është okej, po. Së është okej, se së më në të dikush me orë, më më thonë, mu, se ajo, t'ja përshë, a po vaje pas ka dollë, pas ka shku, pa jashtë edhe pas ka full. Pas ka full me... Po, dhe e ka komentua, abdi kjo ka bo e ma dhe palidhe, këtë palidhe. Pas sens. Shështë mu në pas sens, po. E ka luj, ti, rujo, nervat, e sene. Ruj, nervat, se nuk jo vlinë. Në këshyre, një shqiptari në këshyre. E di, unë jam shumë okej. Unë, mu po mkeshet se... Po mkeshet me e do, nëse dhe unë... Prej ovo spor... Ajo është e do, na, i ka taktikat e veta. I thësha mos më mshelë synin. Nështë të të jeti, e dhe në dhe vetë. I thësha shka po më mshelë më i synin. Po e di, po... Jo thëjke, unë me kejt e kam qështo, e full di shka vetë, allo dhe mund kur të është, e ka po qështo, të sanë. A jo ka orë, a tja peshe, për shambull, në kursin a pos debat me to. Ka orë në ka morë me të mirë që ta shia për më pëlqen, jesë më pëlqen, se e ka... Pa e ka taktik, e ka taktik. Ti dush mu aktivizu edhe mi thonë që... Sa unë jam edhe ma, shumë së më i mishku mi thonë, e ja i normal, se edhe më mu penalizu. Ma morim për të keqë.